që kur nisi do më thënë, me një zvërnet që si shte ashtu, si thoshte, dhe gjithmonë gjërat reale, mendojnë tërë historinë e njeriut, gjërat që ngrihen pa realitet nuk rezistojnë. Nuk rezistojnë. Dhe, ja, ta që deri në fund, erdhëm pastaj, erdi protesta, deri më sot, bëri disa pirueta, dhe më në fund ke 5 parti politike, ke 2 shtete fqinje, ke një si pas tyre të shpallur praktikisht nuk janë, ke disa shtete që dërgojnë këta emigrantët, dhe përfundimisht bëjnë aq njerëz sa ka Berisha në foltore. Mendoni se në degradim sa një njeri që bëndë kështu shënime sot... Berisha mbledh më shumë se që janë mbledhur sot, me thënë vërtet, javim doktorit. Edhe njeri thoshte sot që kishtë ashtë njerës sa gjenë tek ashensori në Mërëmje. Unë mendoj që protesta nga ka dhënë mundësi që të kryojmë një dimension tjetër politik për Shqipërinë. Në kuptimin që para se të ndodhe protesta, ne jemi dëshmitar të disa protestave seriale të Partisë Demokratike që vinin nga dita në ditë në degradim e sipër. Kishim protesta të partive të vogla, duke përmendur edhe zotin Llapa, i cili përfundoi vetë dhe karrikja e tij në protestë. E gjithë kjo na fuste në një depresion në analizë politike sepse nuk kishte lajm. Lajmi sot është ky, që unë ndryshe nga zotit Çupi, nxjerr në pa një fakt. Këta njerëz, nëse do ishin të Partisë Demokratike, nuk kishin pse mos i bashkangjigjeshin protestave seriale të Partisë Demokratike. Unë ka përshtypjen dhe arsyeja pse janë larguar protestës, janë larguar sepse po duket qartë kush po tenton ta marrë. Nëse janë partive të vogla, nuk do e linin zotin Llapa me karike në depresion atje, në vetmi, ke para kryeministrisë. Nëse do ishin partive të tjera, duke futur dhe Arlind Qorin, nuk kishin pse prishin sot, po i bashkangjiteshin Arlind Qorin, i cili ka bërë disa akte politike sporadike. Sot këto njerëz janë sepse është në zgrëp gjithë dimensioni politik. Nuk lëviz asgjë, s'ka asnjë ngjarje. S'ka asnjë, pra ti e shkon drejt zgjedhjeve lokale dhe gjithçka është e parashikuar. Falë kësaj ngjarje politike që ne po kemi, sot futemi në intrigë, kush qëndron brapa, si do formalizohet ajo, kush do drejtuesit e saj, çfarë impakti do jep ajo, a do e vazhdoj Partia Demokratike, partia e dytë opozitare, ballë, kuotat e Partisë Socialiste janë më ato që ne kemi nxjerrë në për sondazhe, apo do të futet në gërç. Gjithë kjo vjen nga fakti i Jo, sondazhet tona e kanë treguar rënien e saj. Rënien e ngrirje. Rënien moderuar, për hir të vërtetë. Dhe ngrirje, po rënien e ngrirje. Në kohë kemi rënien të PD-s, po. Edhe partive të vogla. Por ne nuk e dimë si do jetë profili i saj me dinamika që merr kjo lëvizje, e cila mund të jetë një dinamikë e cila siç mund ta hamensojmë shkon drejt një lloj degadence, po mund të jetë dinamike e cila shkon drejt një zhvillimi shumë herë më mund të ketë zhvillim pa dukshëm nga brenda. Sepse ne nisemi të dhënave që kanë sot, por ne nuk duhet të harrojmë 2-3 momente kruciale ku ka qenë dhe diaspora prezent, ku prezente ka shumë e madhe nga përpamja sasiore. Tash këtu ke çështja e diasporës, pastaj me që kemi edhe votues flas, prandaj. Si ishte diaspora? Diaspora, kemi edhe votues. Dakor, kategoriku duhet të ishte diasporës dhe ndoshta i ka regjia pamjet krahasuar jo. Ne kemi pamjet. Këto që jemi shumë, ne tregojmë më sa janë. Fakti është që nga 20 qershori dhe te kategoriku kemi gati një përgjysmë pjesëmarrjes. Po këtu pastaj do të futemi në analizë dhe ata furgonët e medias aty që dalin përballë dhe loja që ata kanë bërë. Pastaj kjo është histori tjetër. Erben, një gjë është e vërtetë, ama nuk e di çfarë do thojë, por një gjë është e vërtetë që politikisht prodhon një paqartësi të këndshme protesta, por qartësohet na bëri të qarta disa gjëra të tjera që për fat keq nuk kanë shumë lajme të mira. Një fakti që për herë të parë u përdorën teza fetare, që për mua është e rrezikshme, nuk e di si e shikon ti, precedent e rrezikshëm. Është një histori në politikë. Dhe dyta për fat keq tregoi rolin që ka marrë përsipër Albin Kurti në trevat e kombit shqiptar. Unë pash një deklarim Deutsche Welles, që thoshte që protesta kategorike është më e madhe në historinë e Shqipërisë. Ishte dje kjo.
6 korriku, se 6 korrik. Jo, 4. 4. sot. Edhe Al Jazeera po të njëjtën gjë dhe gjithë opinionin ndërkombëtar e konsideron një protestë masive. Pas parasysh është më pak se data 21, atje nuk ka rëndësi. Data 20, po. 20, nuk ka rëndësi numrat kjo punë, më shumë se ka rëndësi mesazhi i qasjes. Më falë, thoshte më e madhe në historinë e Shqipërisë, mas 91-shit, mas jetë protestës 90-s. Këto gjithë zbegërin e këto? Nuk e di ato dispesin ishte qenë e bardhë. Ai ishte në bardhë, ai nuk kishte tjetër koncept. Tashi, një çokolën, se unë kam 34 vjet flas për këtë anën time, pastaj për anën profesionale. Jam 34 vjet që merrem me këtë punë. Ai kam punuar dhe me Associated Press, dhe me BBC, dhe me CNN, dhe me gjithë tjerë. Ato kalamajt që punojnë për Deutsche Welle në Shqip, që po të duan të gjë, janë kalamaj, janë fëmijë. Dhe është, të më thënë, këtu, pastaj, foshnjët mediatike shqiptare dhe mënyra se si ata po rriten, sa për tyre kanë marrë dhe roli politike, bëjnë dhe lidera politike dhe të dajnë për ekrane, po ta thotë Sokol, ata janë ca kalamaj që për fat keq organet mediatike u kanë dënë. Që ta mbarë. Pra ideja për mu, në qofë se do t'isha unë pjesë e organizimit protest, qofë se do t'isha në mërme, ajo protest e ka ezauru mesazhin e saj. Pra, kur vjen kryeministri dhe thotë që unë e mora mësimin e dur, kur vjen kryetari i partisë në opozit, se Shqipëria do t'ketë dhe opozit, sepse një Shqipëri demokratike pa opozit, pa pas parasysh se opozita është e gjërë, i mori mësimit e ti, atëherë unë mendoj që pjesa e shëndetshme e protestës, sepse unë nuk jam dakord me vizioni vdekje të rrethtarëve, rrëzim të sistemit, mesazhe utopike janë këto, janë ose anarkiste, një mund të thush ka një shkollë që shkolla anarkike, që ka prodhuar vetëm pasojë negative, jo më larg se Greqia dhe se Italia. Ne dim çka kanë pjell lëvizjet anarkiste në Greqi, kanë vrarë kryeministra. Dhe nuk besoj që shumica e protestuesve aty janë pjesë e kësaj. Ato që kanë qenë. Dhe përsa i përket çështjes mesazheve fetare që ju përmendët në protest, në fakt i vetmi komunitet që ka bërë deklaratë mbështetje protestës është komuniteti katolik në Shqipëri, në deklaratë zyrtare. Po. Ju e keni parë, besoj. Dhe është, po ta them, unë e quaj negative, prapë, thash fetare, nuk thash muslimane. Disa priftëri janë... Jo, nuk e konsideroj negative, sepse... Unë kam katolikën, jam nuk kam punë të fetë më nga trunë politikë. Po, do ta shpjegojmë këtë. Ato kanë thënë që t'japin një mbështetje të rive shqiptar për të pas një mundësi ndryshe, për të dalë, për të protestuar, se protesta në vetë është diçka e mirë, nuk është e keqe. Të dalësh protestosh, të thosh, të kërkosh të drejtën. Dhe kam dhe unë spaku dy arsye dalë vetë në atë protestë. Të gjithë kemi një arsye. Dhe ndërsa përsa i përket pastaj fetarizimit të protestës, unë besoj që fetarët këtë protestë, edhe muslimanat që kanë dalë, ose hoxhallar tek tuk, megjithëse komuniteti musliman i Shqipërisë ka eshtër, nuk kanë ai deklaratë për këtë punë. Në fakt duhet kishte një qëndrim më të qartë dhe më të thjellët. Në fakt është mirë që s'ka deklaratë. Ndoshta, është mirë. Se do t'i rrim dimensionit laik që ka shteti që jo. Unë them po. Edhe unë jam e lartë. Marrësh pjesë në protestë nuk e cënon laicizmin. Mua më vjen mirë që nuk ka qëndrim. Do marrësh pjesë protestë, do falësh, do flas ato janë qytetarë. Zyrtar islam, këtu tek. Po. Dhe në këtë aspekt, me fjesë këto dimensionet e laicizmit dhe fesë, kur ndahen e ku ashtu e në diskutime të gjëra. Ne i referohemi qytetërimit europian që kemi zgjedhur dhe tentojmë të antarësohemi atje. Atje pjesa dërmuese e partive të djata janë me nëse ne do ndryshojmë busullin, pa tjetër futimi në këtë lloj diskutimi, nëse feja duhet futet në jetën publike apo jo. Ne kemi zgjedhur që feja qëndron në jetën intime dhe personale. Një realitet fakti. Ky është qëndrimi im, shumë po e shpreh këtu. Ne kemi ndërhyrë dhe ne kemi një problem shumë të madh, nuk i themi të vërtetën. Ne kemi problem se nuk themi të vërtetën çfarë jam unë, çfarë je ti nga Kosova që vjen për të dominuar. Ja, ta prekim, me lejen tënde. Jo, se këtë temën e kurdi, po ta mbaroj bene, po ben. Kemi sinqert njëri tjetër. Po, duhet me fol troshën. Paktën kjo lloj mënyre e shprehjes demokratike të bindjeve. Duhet kishim ngritur kadrat ne shqiptarët e Shqipërisë në shteshin qendror të Prishtinës, se Kosova nuk zgjedh dot president. Sigurisht patjetër. Shumë bukur. Atë shkojmë ulim me sjellje. Ai shkojmë ulim me deri po. Edhe greguria të bukur. Ja kemi marrë dorë. Po patjetër. Bëhet shumë vonë nesër. Po ben. Është midis praktikantëve fetar, cilët besimin e kanë çështje personale. Raporti me Zotin është personal. Janë një pjesë e madhe e shoqërisë shqiptare. Ju e shihni që mas një ateizmi tegër, një pjesë e shoqërisë tonë është kthyer te besimi.
qoftë tek besimi musliman, qoftë tek besimet e tjera, katolik, ortodoks, ka një ringjallje. Unë mendoj që është mirë për kombin tonë që ajo ngjarja e hidhur e cila akoma historia nuk e ka vendosur vendin e dur me prishjen e objekteve të kultit e me shkatarimin e klerit, me pasjen e klerit si armik të klasës, armik të popullit e gjitha këto, nuk besoj që këto... Megjithatë, Ben, i takon se unë po dëgjoja, atë ai prifti i famulitari i Shënëndohut. Ky Shënëndohut ku shkojnë gjithë shqiptarët, musliman, katolik, shkojnë gjithë. Shkojnë gjithë se është vend i mirë. Është vend i mirë. Jo se kam gjuar. Është vend i mirë. Dhe domethënë të flasësh me atë gjuhë. Të flasësh me atë gjuhë tegër. Sikur po flisën protestë. Jo. Si as protestë. As protestë, po si ishte protestë. Te kjo që tek sikur po flisën. Te protesta arkivolit, po. Po. Nuk i shkon. Nuk i shkon njeriu me Shumica e prifterive të katolik ishin revolucionar në protestë. Shumica. E vërtet disa. Është prifti i Shkodrës ai që s'di të flas shqip. Disa. Jo, më thuaj kështu se është goxha burr. Është zotrinj i për të bëj thirrje, Ora, bëj thirrje për ta njohësh nga afër ti, unë njoh nga afër plot njerëz të mirë, por që janë debila dhe bëjnë keq. Nuk pam një hoxh. Bëjnë shumë keq. Që të ditë dhe ta thoshte. Ne me thënë vërtetën, unë jam e lamin, më mirë që komuniteti musliman shqiptar i ka qëndru larg deklarimeve publike. Si gjithmonë. Nëse nuk është tamam ashtu sot. Dakor, megjithëse atakimi i kryeministit ka qenë për komunitetin musliman, jo për komunitetin katolik. Gjatë gjithë kohës është marrë me islamin politik. Po e kuptoj, jo me komunitetin musliman. Jo me komunitetin musliman, me gjitha. Jo se Rama me Zri ka rregulluar raportin me komunitetin musliman. Jo, ne kemi pas raporte shumë me të gjithë. Nuk besoj që jo flas për Rama. Po them si logjikë. Flet zoti Rama se flasin dhe gjitha deputetët rresh pas si kor. Me fjalë ishte më mirë që dikush fliste përpara se sa fliste mas kryeministit. Nuk flasin ato. Po, jo, flasin. Nuk flasin kor. Flasin shumë. Pra, në këtë thelb unë mendoj që ato janë një minorancë absolute fetarët në protestë. Pra, pjesa dërmuese ka shumë. Fetarët, gjithë jemi fetarë, gjithë besojmë. Po flasin për këto, për kishte Murgesh që vajti bëri thirrje për mbështetjen e qeverisë. Diti Murgesh nuk i lejo, nuk mundet më. Po këtu ka ndodhur gjëra që në botë nuk ndodhin. Murgesha del mba fjalimin dhe thot të varrosim Ramën, të mbysim Ramën, Nëse probleme nuk e di, po unë e di prandaj se po e them. Murgesha del nga kështjella e femrave. Nuk janë përfaqësues të klerit. Unë jam dakord, po të ishte muftiu i Tiranës. Jo, doli me deklaratë. Janë pjesa ishte jo, kisha katolike doli me deklaratë. Po, ishte për shembull kisha katolike doli me deklaratë. Jo, doli me deklaratë për protestës. Pra mendoj që kjo është çështje që ka nevojë për diskutuar. Për sa i përket Kosovës dhe albinizimit të Kosovës, kryeministri i Kosovës është ateist. Nuk ka lidhje me fenë muslimane. E ka deklaruar vetë. Jo, praktikat e tij. Po ai e ka deklaruar. Nuk i çon njerëzit në festë në Tiranë, i çon kundër Ramës. Ai ndoshta për po s'është feja përdoret edhe terroristët e përdorin fenë, se nuk janë fetar. Terroristët janë anti-Muhamet, në radhë para ta janë, por përdorin fenë për të shkaktuar luftra edhe për të vrarë njerëz. Albin Kurti është terrorist islamik, por terrorist kundër Shqipërisë, e diti që do të shkatërrojë Shqipërinë. Qa vëndit botës ndodhë kjo më bërë? Albin Kurti është pjesa tjetër, dhe Kosova është pjesa tjetër e kombit, ne jemi vënd pavarë. Kosova është shtet tjetër, ne po flasim politikisht. Kosova është përbashkët dhe politikat e autoktone do të tjetër. Kombi shteti amë Shqipëria, në këtë në zduhet me Europë. Se pastaj bishët për në vëzim historinë, po. Se thamë do t'i themi të vërtetat si qanë. Po. Do me thënë, i hymë temës delikate dhe fushës minuar të fesë dhe politikës dhe tani unë këtu kam një përshtypje timen të cilën e lidh me disa detaje